Sot pak ditë përpara kreshmëve, besimtarët e krishterë ortodoks festojnë të dielën e mishit dhe gjykimit të fundit. Kreshma është një përpjekje e besimtarit për t'u larguar nga konsumi i mishit dhe nënprodukteve të tij, qumshtit dhe nënprodukteve të tij, vezës dhe peshkut, si dhe një përpjekje e fortë për forcimin shpirtëror, ku besimi, shprestaria, dashuria, përulësia, vetëpërmbajtja janë elementët shoqërues të saj. Duke qenë se kreshma që i paraprin Pashkës është më e fortë se kreshmat e tjera dhe fillimi i saj bëhet në mënyrë të përshkallëzuar, kështu nga dita e nesërme besimtarët largohen nga përdorimi i mishit dhe nënprodukteve të tij. Prandaj dhe diela e sotme quhet diela e mishit. Gjithashtu e diela e sotme quhet edhe diela e gjyqit të fundit dhe kjo ka një kuptim. Perëndia nuk mund ta lejoj botën pafundësisht pa gjykuar plotësisht, ashtu si nuk mund të lejoj pa gjykuar përpjekjet, mundimet, vuajtjet dhe përkushtimin e njerëzve për shpëtim nga njëra anë dhe indiferencën, urrejtjen, egoizmin dhe mbi të gjitha luftën kundër tij nga ana tjetër. Gjykimi i Perëndisë është i drejtë sepse nuk mbështetet mbi fakte si prejardhja, gjinia, raca apo klasa shoqërore, të cilat më shumë se sa arritje personale të njeriu janë ofrime nga paraardhësit e tij. Është një gjykim i cili bazohet mbi vlerësimin që njeriu ka për personin tjetër, mbi dashurinë që ai tregon ndaj çdo njeriu që gjendet brenda tij, mbi ndjeshmërinë dhe reagimin ndaj problemeve dhe shqetësimeve që shqetësojnë botën. Gjykimi i Perëndisë është një gjykim mbi jetën që bën një njeri pavarësisht elementeve që rrethojnë atë. Ai do gjykojë dhe ata që gëzohen dhe ata që hidhurohen, ata që mundohen dhe përndiqen dhe ata që mundojnë dhe përndjekin, ata që mundohen dhe ata që mundojnë, ata që qajnë dhe ata që qeshin, ata që besojnë dhe ata që nuk besojnë, pasi Perëndia është gjykatësi i të gjithëve dhe të gjithave. Ndërkohë besimtarët e krishterë katolik presin këtë ditë të kremtojnë kujtimin dhe veprën e Shën Sebastianit, martir i shenjtë i lavdishëm Sebastiani, i cili mendohet të jetë martirizuar në vitet 295 ose 296, nderohet kudo në botë nga besimtarët katolik. Pas fundit të tij si martir, një dekret u nxor që trupi i tij i nderuar të hidhej në një hendek për të ndaluar çdo nderim gjatë varrimit të tij nga të krishterët. Por natën pas martirizimit të tij, shenjtori ju shfaq në një vizion një gruaje besimtare dhe i tregoi asaj vendin e sakt ku trupi i tij mund të gjendej. Ai e urdhëroi atë të varroste në dhomën e nëndeshme dhe kështu bë. Sot dhoma e nëndeshme mban emrin Katakombi Shën Sebastianit, mbi të cilin u ndërtua bazilika e famshme në Rom, e cila mban emrin e tij. Shën Sebastiani është shumë popullor në kishën perëndimore, një fakt i konfirmuar nga nderimi që i bëhet atij në shumë vende të botës.